Një fëmijë mbylli syt, por një tjetër erdhi në jetë. Kjo histori e rrallë mban pezull zemrën e një 60 vjeçari. Ai erdhi si shpëtim në familjen ku u birësua. Pa gjurmë, shumë pranë gjetjes së familjes biologjike, u akuzua nga familja se mban peng të vërtetën e zhdukjes së Viktor Petroshit. Për herë të parë, jep dëshminë e tij në emision Djali nga Korça. E abuzuara seksualisht në një hotel në Suedi mbërri në Shqipëri. Të pasdita ajo rrëfen ngjarjen tronditëse në një shtet të huaj. Por këto dhe të tjera histori, na ndiqni sot, ora 15 në Report TV.